atrapamos só o time e um se cada proas. Se engarrar. Sério que a barba estupimos. Aproveita-me tu hoje, até a nossa. Para não há-me que a barba estupimos, para estupir a parede, sentir estágio e duruar. É da meia bem-se-me tarde, da meia ao bem-se-me tarde. Das pegontas, chuma. Isto é chuma e duruar, não te diz. É da base que cruzas e imita aí para a doeta durante. Për njerëzit, për mëkatet tona. E mua për shtysje, vero vero vina? Mësimi që bëmë javën e kaluar, më ka bërë për shtypje, si që tha vero vina, durimin e Jezusit, që kishte njerës që dyshonin për Jezusin atje, por Jezusin nuk i veqojnë atë tjerë. Edhe ju dha urdhër dhënësve që të shpërndajnë lajmin e Zotit në çdo vend më të largët të botës. Ne më ka bërë përshtypje për vetin time që edhe unë, pavarësisht se lajmi këtu ka ardhur, lajmi i vërtet, lajme që kemi punuar me mishë, me shpirtë, pak kemi arritur. Po me gjitha të Zoti nga ka bekuar, bashkësine ka forcuar, dhe më delë për vetën ti e kë të punoj ashtu si ka thënë Jezusi atë ditë. Ka që kisha. Kërsa mua më bërë të shpërpje nga historia dhe nga gjithë java që kam kaluar, se sa i duruar u të regua Jezusi me, pavashtisht se munduan e kërqëzuan, u të regua shumë i duruar edhe i tha që... që i tha shkoni dhe hapni lajmin në të gjithë vendet e botës edhe pagëzoni në emrin e Atit dhe Birit të Shpirtit të Shenjtë. Edhe kjo më ka bërë shumë përshtypje me jetën time, dua dhe të mundohem edhe unë të shpirtit, prej atë shëndjej, atë që ka mësuar në bashkësi të gjithve, me shokët, me shoqët që kemi, të mundohemi të apim fjallën e Jezusit, pavarësisht të gjitha gjarave. Pavarësisht se duham të marim që guxim më shumë, që ta tregojmë një histori, por me forcë, me mundim, me Zotin bashkë. Me forcën e tia, ne. Edhe me Zotin bashkë, temë se do t'ja arim. Randë. Mua të tani kemë bëmë për shtëpje, dhe me nëse pavarësisht që ka ndodhë, ne nuk duhet të arëmë që Zoti është gjithmonë aty dhe është gjithmonë me ne, pavarësisht gjërave që në ndodhin të këqija të mire, në asë një nuk duhet të reshtim së foluri për Zotin, pak të në ato që dim t'ja mësojmë dhe të tjerve, t'ju shpjegojmë dhe njerëzve që nuk besojnë se ka një Zot që është gjithmonë aty, edhe kur ndodhin të këqija ka ishte vullneti Zotit, por në me thënë kjo nuk është gjithçka dhe më vëllë ndodhin të mira, që njerëzit të vazhdojnë të shpresojnë, mos të humbasin veten e tyre. Kjo. Po të bani, kanë me të shire. Gremën së më atë. E me atë po shikë. Dhe frasë që? Mos më morë. Si shte ami? Si shte më të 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 Mi për Zotë i qarë ka bërë me ju e gjatë javën, së shpunën që vetëm në imësimit. Që ka vëpruar Zotë i një jetën të uaj? Mirë. Që ka bërë Zotë i në jetën të ndë gjatë javës? Kam kaluar mire. Zotë i para më brapa, në jetën time. Nuk da ti e me regu, që të vinë bashkë të zemë, nga njërë. Nga njërë do pëngosh. Do pëngosh, të ta, për mi e të kur janë të smurë. Po. Nuk i le do të. Ti bravo të gjohë, të mirë më krajë bje. Në që të bërë? Të lumët, një e le, një e mirë. Të lumët, të ngarkuar bje. Jo, të mamë, po. Në me zivim bosh, ti vinë ngarkuar. Po. Tjetër? Këta?